Shikues të alert, mirë mbroma. Përshëndetje nga ekrani i News 24. Do të flasim sot, si shumicën e këtyre emisioneve, për konsumatorin. Por në një aspekt tjetër, jo si puntatat e zakonshme që kanë lidhje kryesisht me sigurinë ushqimore apo me sigurinë e produkteve jo ushqimore, por do të flasim për teknologjinë dhe kemi titulluar këtë temë mjedisi digital VS ose përball konsumatorëve. Në fakt, shtysem e morëm nga një anketë e zhvilluar nga BIUK, që është Organizata Europiane për Mbrojtjen e Konsumatorit, është zhvilluar në muajin mars të këtij viti dhe është publikuar në shtator. Janë pyetur 4929 persona në Francë, Gjermani, Itali, Lituani, Poloni, Rumani, Spanjë dhe Suedi gjatë shkurtit dhe marsit, pra 2023. Dhe sigurisht, sondazhi tregon që mjedisi digital akoma nuk ofron siguri dhe nuk ofron kryesisht pra në vendet e bashkimit Europian. Dhe në këtë emision do të flasim sigurisht edhe për situatën në Shqipëri, për rreziqet, por edhe të mira që na sjell, qoftë pra digitalizimi, qoftë inteligjenca artificiale. E kemi trajtuar edhe disa herë këtë temë, fakt, por duke qenë se gjithmonë evolon, sidomos pra teknologjia dhe inteligjenca artificiale është gjithmonë vendi për të folur me të. Për te, sigurisht Shqipëria është shumë deficiente në kuptimin e bazës ligjore për mbrojtjen e konsumatorit, por në raport me digitalizimin, por gjithashtu edhe Bashkimi Evropian, vetë BE-a pra ka mungesë legjislacioni dhe her pas here flitet apo kërkohet që të miratohen rregulla të tjera shtrënguese ndaj kompanive, rregulla të ndryshme, filtra etj. Me qëllim që ne të jemi të mbrojtur nga teknologjia. Për të folur për këtë çështje, sot kam në studio zonjën Denisa Akele, është pedagoge në Fakultetin Teknologjik në Universitetin Luarasi dhe specialiste ekspert IT. Mirë se vini ndalje. Kënaqësi. Zotin Tomi Kallanxhi, është ekspert IT gjithashtu. Kënaqësi që kam në alert. Zotin Kentjan Progni, ekspert IT po ashtu. Kënaqësi që kam në studio. Kam në Skype zotin Said Dulevic, më falni, është edhe ky ekspert IT. Zoti Dulevic, mirë mbroma. Faleminderit për kohën. Faleminderit. Do ta filloj bisedën me ju, në fakt se për qenë transparent, do rri vetëm pak minuta për efekt të për shkak të agjendës së ti dhe po e filloj me të bisedën pak minuta sa na aq kohë sa të ketë. Sa i ju e keni parë anketën, sepse ju ja kam dërguar në fakt, dhe një perceptim tuaj së pari për atë çfarë kanë atë anketë dhe një krahasim me Shqipërinë, pra të rregulluarve të Bashkimit Evropian dhe ku është Shqipëria sot? Po, anketa është shumë e drejtë, mendoj, sepse flet për pikat që në Shqipëri janë. Më fal, vetëm dua audio të lartë për Saidin në studio se më zi dëgjohet. Në fakt është shumë e drejtë si anketë, sepse në Shqipëri për shembull është një problem total e gjithë kjo situatë, sepse shikojmë kontent dhe informacion i cili është i pakontrolluar, pa filtra, del ndoshta njerëzve të gabuar, në një kod gabuar. Dhe pa tjetër që në qëfëse e krasoj me Shqipërinë, në Shqipëri shikoj një mos kontrol fare edhe nga pjesa e institucioneve, shikojmë që rinia po keq përdoret nga pjesa e teknologjisë, po santazhohet, po keq përdoren videot e tyre. Madje është shumë e lirë që gjithë kush të bëjë një video problematike dhe për këtë nuk i thot askush asgjë, dhe ky është një problem, fakt. Pjesa tjetër që duhet cek është edhe siguria e fëmijëve, sepse mund të dalin lojra, mund të dalin le të themi video të cilat mund të jenë në formën e sfidave që i bëjnë që këto fëmijë të përfundojnë ndoshta në probleme serioze me shëndetin mendor. Po, kështu që pa tjetër që e shikoj problemin në Shqipëri. Qartë. Tani ju e përmendit pak fakt edhe ndoshta edhe në gjuhë diplomatike e thatë që teknologjia ka rënë dorë të çdo kujt. Po ka rënë për shembull në dorë të influencerave. Disa mendoj që mund ndikojnë për mirë, disa negativisht. Do doja një sqarim nga ana juaj shterrues ndoshta. Ne dim që ato nuk janë çështje influencerash, por kështu kanë qenë lojrat përhapura në internet që kanë çuar deri në vetvrasje të fëmijëve, duke ndjekur shembuj pra nga lojrat, por influencerat sa ndikojnë negativisht në teknologjinë e sotme. Sot termi influencer është keq përdorur në fakt, sepse mjafton që një person të ketë disa ndjekësa dhe quhet influencer, por nuk është vetëm matë si ndjekësat, sepse ndjekësat sot mund të blihen, janë shumë të lirë në treg. Sot mund bëhesh i famshëm në Shqipëri edhe duke nxjerr video të papërshtatshme. Ka shembuj plot, mund të marrin TikTokun si shembull.
Dhe gjithë kjo gjëja është problematike sepse ka një rini dhe ka një sasi njerëzish që e ndjek si shembull këtë lloj rryme nga këta influencerë, le të themi. Dhe patjetër që unë shikoj problematike sepse influenceri ka një peshë, duhet të edukoj. Dhe duhet që informacioni që të nxjerrë përpara se ta nxjerrë të jetë i sigurt që është i saktë dhe nuk dëmton pjesën tjetër që janë konsumatorët. Në fakt edhe sondazhi, pra anketa nga Biuk, thotë që do të ngresh shqetësime për serioze për rolin që luajnë ndikuesit në treg. Kam përshtypjen se bën fjalë po për influencerat. Pikërisht, pikërisht, sepse kur dikush del dhe thotë që shiko, ky produkti ose ky shërbimi ose kjo loja që un kam zbuluar të bën me lek, të bën të famshëm, në mënyrë të pavullnetshme të gjithë personat e tjerë mendojnë që ky person që ka kaq shumë ndjeksa që mund të jetë i suksesshëm dhe fillojnë të bëjnë se ai, sepse thonë që e tha filani dhe filani ka të drejtë dhe në mënyrë verbale shumica e ndjekin. Dhe e shikojmë këtë gjë edhe në Shqipëri që kemi shumë mini influencer apo influencerat të cilat dalin, bëjnë live duke ofenduar, duke shar dhe to merren si shembull nga rinia dhe rinia nuk e kupton dot konceptin që kjo është e gabuar, por thjesht e shikon si një mundësi për të bërë para. A mund ketë filtra? Se pa tjetër. Ka filtra, dhe... Kina ka filtra, Bashkimi Evropian në shtetet të ndryshme ka filtra, dhe filtrat pa tjetër që vinë me kërkesë të institucioneve, në mënyrë që kontente, hashtagje apo video të natyrave të ndryshme të blokohen. Jo, më falë, Energjia ka vendosur diçka gabim në splitter dhe në ekran. Nuk kemi lidhje me këtë aplikacion për cilin po flisni, do jetë një anoncim në fund të programit. Po, më falë, Said. Po, pa tjetër, filtrat duhet ketë, sepse filtrat janë ato në të cilat e filtrojnë që në upload, që në pjesën e ngarkimit të videos, në mënyrë që mos ta shikojnë njerëzit cilët mund ta keq përdorin informacionin. Madje kohët e fundit kanë vënë re në rrjetet sociale që qarkullojnë këto teoritë konspirative, dhe në fakt janë më të ndjekurat. Shikoj që ka një super audiencë video që kanë marrë nga 300.000, 400.000 shikime, komente, njerëz, por faktikisht po të bësh një kërkim të vogël, shumica e tyre janë fake news, janë informacioni i gabuar, dhe për këtë nuk ka asnjë lloj rregulli. Patjetër, patjetër, unë kam vetëm mirakun e kohës së Aidit, po me shumë personazhet që është tani që po ka filluar të jetohet nga shteti amerikan, është një influencer, quhet Douglas Mickey. Ai në 2016 akuzohet sepse ka bërë meme, ka pasi nga portale më të mëdha në social media në Amerikë, ka bërë meme për të shtyrë njerëzit për të votuar për Hillary Clinton. Ky personi tani ka shkuar në gjyq për influencer nga buar. Ne duhet ta përmendim këtu që influencerat influencojnë edhe kur kemi zgjedhje. Ne ke pa kur zgjedhjet bëhen në Shqipëri, kemi gjithë influencerat që dalin krah politikës. Dhe është e sigurt që këta njerëz paguhen në fund fare. Nuk është ai njerëz që e bëjnë për qef, se më pëlqeu se si e tha fjalin Denisa dhe apo e suportoi Denisën. Kështu që edhe këto gjëra duhen ndjekur, edhe në fushatat elektorale duhen ndjekur, sepse nuk mund dalin 30 veta njëkohësisht ditë bukur dhe mbështetin Gentin. Si donën, pse pikërisht mbështetin Gentin dhe jo Denisën. Kështu që edhe këto gjëra duhen hetuar qoftë edhe nga autoritetet përkatëse që pse këta influencera mbajtin krahun e dikujt dhe sa janë paguar për këtë gjë. Po, jo vetëm në sepse kjo është influencë pavetëdijshme. Jo vetëm në influenca në aspektin politik. Influenca, po të shikojmë, sot influencerat e sotshëm janë gjithkohës duke bërë promo edhe produkteve të caktuara që ne nuk e dimë se çfarë risku. Edhe në mënyrë pavetëdijshme. Edhe në mënyrë pavetëdijshme. Edhe paraditur, edhe paraditur se çfarë produkti reklamojnë. Kemi të bëjmë nga produktet ushqimore, që nga pijet, që nga produkte të ndryshme që mund të jenë të rrezikshmërisë së lartë, paraditur vendin ku ato gjenerohen apo ku prodhohen. Dhe i reklamojnë në mënyrë të pavullnetshme. Dhe të mendosh që reklamimi i tyre merr një masivitet shumë të gjerë. Dhe mbi të gjitha po flasim për moshat e vogla, 15 vjeç, 13 vjeç, që kanë akses interneti. Kanë akses interneti, por janë të vulnerabël ndaj informacionit, se nuk janë në një lloj moshe mature apo majoren që mund të ndajnë një informacion dhe çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Ai gjenë totalisht vulnerabël ndaj këtij informacioni dhe merr të mirëqen çdo gjë që shikon edhe që dëgjon. Pra është një risk edhe shëndetësor ndonjëherë ky roli që influencerat të ndryshëm kanë në shoqëri. Qartë. Po Said, sepse s'dua të mbaj gjatë për shkak të marrëveshjes që kemi bërë. Jo, është shumë e drejtë edhe ajo që ndërhyrën edhe kolegët, por fakt duan rregullat, nuk është asnjëherë vonë, mendoj që të vendosen filtra, të vendosen rregulla, ndoshta të bëhen dhe shembuj,
sepse kështu edukohet e gjithë pjesa tjetër e influencerave apo personave të cilët kanë një lloj roli në teknologji, qoftë kjo edukuese apo qoftë kjo për përfitime personale. Unë shikoj që shumica e bën për përfitime monetare dhe kjo është e gabuar në fakt, sepse ti mund të keq informosh apo të keq edukosh një sasi njerëzish që të ndjekin me dëshirën më të madhe. Said, unë të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi. Ishte Said Dulevic, ekspert IT-a. E falenderoj. Tani, ju të treni ekspert në fakt dhe nuk do doja ta nisja nga e majta apo nga e gjatha, por do doja që ndoshta të komentonim bashkarisht të gjithë disa janë këthyrë në tabela, disa prej gjetjeve pra të anketës së BIUK, dhe na ndihmoi regjia për të vendosur, nuk i ka marrë të gjitha, disa prej tyre, sigurisht, sepse do merrnin shumë kohë pa tjetër, në qovë se ka të mundur regjia, si pas radhës, apo si ka të vendosur, pa tjetër. Unë mendoj që du të ndajmë kulturën e internetit dhe ligjet për regullimin e internetit. Kultura e internetit në Shqipëri, për fatin tonë keq, le shumë për dëshiru. Është shumë cili e gabuar t'ja vesh gishtin gjithmonë njerëzve edhe poplit. Mendoj që gishtin fillim du t'i vijet qeverisë edhe shtetit. Pra t'ke qeveria një ndërgjithsim edhe një lajmërim më të shpejt, një informim më të shpejt, më të sakt, më të kohës. Kur kemi këto gabime në qeveri, kur kemi këto probleme të dhëna tona personale që ja dorëzojmë shtetit i cili duhet i ruaj me dëmos, normalisht do presim edhe të njerëzit që të kenë çedime në këtë gjë. Nëse rregullohet kjo pjesa e parë, mendoj që kemi shumë më të thjeshtë i kërkojmë llogari dhe qytetarit. Me sa di unë, dhe me sa jam unë informuar realisht në gjithë të kohë për shtetin tonë shqiptar, ka ligje që e mbrojnë konsumatorin, të dhënat personale, publikimet, influencimet, përhapjen e panikut, shitjet, kontentin e gabuar, bullizimin, ne i kemi gjitha ligjet. Këtu thjesht nuk ka institucion që merret me dalimin, parandalimin dhe dënimin e këtyre gjërave. Ama Ogenti, të ndërpres për diçka, meqense ke informacion për këtë. Për shembull, konsumatori në momentin që ka një rrjedhje të dhënave, siç na ndodhi në rastin tonë. Unë kam përshtypjen se shumica e individëve në Shqipëri, gati 90% e individëve nuk din se ku drejtohen në momentin që kanë një shkelje privatësie. Ky pra është problemi, se ne paguajmë miliona euro për të grumbulluar dhëna, përpara se të sigurojmë këto dhëna, përpara se të informojmë popullin për këto dhëna, ne kemi sot në dy javët e fundit kemi mbi 500 akaunte personave VIP kryesorë në Shqipëri të tentuar për të vjedhur. Po. Kemi mirë atyre përdorues që ja u kanë vjedhur llogaritë e tyre. Dhe askush nuk flet, askush nuk e ngre si çështë. Ajo që është e trisht, mendoj unë, për sa i përket Shqipërisë, është që kemi të bëjmë me një lloj popullate që është totalisht e painformuar për sa i përket digitalizimit, ë. Domethënë, nuk kanë përshtypjen se me data 90% e individëve në Shqipëri janë mund të kenë pasur një hakerim gjatë përdorimit të tyre në internetit. Dhe kam përshtypjen se 90% e këtij 90% që nuk e kanë as idenë që datat e tyre janë përdorur. Domethënë kaq të painformuar jemi. Dhe ndonjëherë kjo, po të marrim pak edhe atë pjesën e fëmijëve që folim pak më parë edhe me kolegun. Fëmijët duhet jenë të informuar prindrit në mënyrë që edhe tu tregojnë fëmijëve çfarë është mirë dhe çfarë është keq, çfarë shihet dhe çfarë nuk shihet, apo të bëjnë ato kontrolle në telefon. Ke parë ndonjë fushat që të informon? Në momentin që ke prindër të absolutisht, prandaj po them. Ke parë ndonjë fushat që tregon se si duhet përdorur një sistem qeveritar? Tu nuk ka institucione përkatëse që të informojnë qytetarin se çfarë është digitalizimi. Çfarë bën keq? Si mund të mbrohesh? Si mbrohen të dhënat e tua sensitive? Dhe jo vetëm kaq, pa ajo që është më rrezikshme është sa e rrezikshme është kur dalin të dhënat e tua sensitive. Siç kanë qenë rastet me precedent që neve kemi vite që i kemi. Nuk mund presësh gjithmonë nga populli. Është dhe një mungesë reagimi ndaj popullit sepse s'ka idenë se sa e rrezikshme është kjo gjë. Pikërisht, pra ne kemi një popull që akoma gënjehet nga mesazhe, një kushëri jodi në Afrikë dhën ka lënë miliona pasuri. Republika her pas here ato. Kështu që kush që i kishte thënë më nis kartën tënde debitit, ai ja kishte nis kodin. Tani kishte thënë nis atë kodin me 6 shifra që deri me mesazh. Ja kishte nis atë 6, kishte bërë një 2-3 transferta në Western Union këtë tipi, edhe kishte thënë do të gjej punë në Angli,
E di pse? Ishe marrja 3400 euro. Sepse kur të dalin të gjithë dhënat në publik, edhe shteti nuk mundot të paktën të tregoj se si duhet mbrohesh, të paktën, okej, okay, ndodhi gabim, s'ka përgjegjës etj. Po të paktën të t'informoj që nga sot, pas daljes tyre dhënat, du t'kesh 1, 2, 3 hapa sigurie. Shteti po edhe bankat asnjëherë nuk kanë bërë një trenim qytetarëve si nuk mund t'i kërkoj... Apple i Genius Bar, që ti shkon atje, thot kjo është karta jote, Si futen legët bankomat, are ta mësoj unë. Si e kam të diskutim me gjithë njerëzit, me gjithë ekspertët, me gjithë ata që diskutojnë këtë pjesë. Është shumë e gabuar të i kërkojmë llogari privatit edhe njerëzve, popullit, pa i kërkuar llogari shtetit, pa i bërë shtetit detyrat e veta. Nëse shteti ka bërë detyrat e veta, okay, hajde të i kërkojmë llogari tjera. Unë mendoj që duhet parë nga maja piramidës, kush është regulatori. Edhe un jam shumë dakord, por sigurisht Denisa e tha edhe në mënyrë diplomatike për çështjen e prindërve që janë pa informuar për të edukuar fëmijët e tjerë atje. Un dhe e mbaj edhe këtë përgjegjësi, ne kemi edhe prindër pa përgjegjshëm. Që i vend fëmijët të flenë në celular, ju lën fëmijëve telefonin për të hequr qafën në thojza që të mos merren me ta. Po edhe fëmijët janë më të përgatitur se sa vetë prindërit, a? Gjithmonë do. Nuk themi për fëmijë, ne themi për fëmijë edhe 5 vjeç, edhe 6 vjeç. Edhe i kanë të pajisur me smartphone. Edhe i lënë në tavolina e lokale që shëhet gjithë kohën. Kështu që, dakord jam, për gjithë masat e filtra të vjene, por... Dakord, por nuk është se kemi prindër vetëm të pa ditur. Ka dhe të ditur, por janë të... Jo, është pa ditur, më të thonë dojnë. Pa ditur është, pa informim. Unë në një minut bisedim me çdo prind që shoh një fëmijë që ka akses total në internet, me një minut diskutim, ajo kupton edhe ja heq. Në atë moment, pastaj sa i kthehej prapë. Më besoj jo, unë mund të kem qindra raste që i kam mësuar se si është parental control për shkak të iPhone. Ne kemi qenë në këtë studio me Tomin kur kemi publikuar me qenë se ra çështja e emailëve të mashtruese, kemi publikuar atë emailin që vinte në ato ditë me logo Interpol, policia përdorte emrin e një drejtuesi të lartë policisë shtetit. Pra në moment ai të tremte kur e shikoje, duke diçka shumë zyrtare, shumë serioze. Po çifte detaje, pastaj çalonin qoftë emailet e tjera dhe sigurisht askush nga kalon miliona euro në Australia apo në dollar në Amerikë. Është edhe i gjithë grupi interesit realisht. Është edhe jo shumë publikisht i hapur. Pra nuk është se mediat në raste të caktuara japin një dorë shumë të madhe publikimeve të tilla që të informohet një masë e madhe. Për shembull, për këtë gjë ne nuk është se flasim në përditshmëri apo në studio të mëdha në ose nuk është se bën ato titujt e sliderave kryesorë nëpër media. Janë diku lajme tek tu. Që... Atëherë, unë, ky është i tretë emision brenda 2023-shit. Në janar kam bërë një, në qeshor, i dyti kemi qenë bashkë, dhe ky është i tretë brenda këtij viti. Nuk vjen shumë mirë nëse ka serioze. Nëse ti do bëni për shembull ato që vijnë zakonisht në vijnë gjoja nga FMN-ja, shkruajnë nga drejtori i FMN-s etj. etj. Unë i publikoj jo gjithmonë, ato vinë thuaj se çdo ditë. E kom parë se jemi friends në rrjete. Edhe më vjen shumë mirë realisht edhe që përpiqem ti je nga të vetmi që e bën. Edukoj pak, sepse po, në kohën që është Shqipëri realisht, ky edukim do të ishte një masë shumë më të madhe. Pra në mos harxhonim lek për çmime fake, panajire fake, konferenca fake, po të harxhonim pak para për t'informu, qoftë edhe me 1-5 minut në çdo televizion, 5 minuta se si ti duhet të mbrohesh në momentin që lidh internetin. Sepse në Shqipëri e tha shumë mirë Tomi, Shqipëri klikojnë çdo gjë, japin çdo gjë, sepse ai thotë unë kam xhep, s'ka ç'a do bëj. Po prapo, ato kode që i dhe mund të marrin shumë para dhe kanë mjaftuar. Është shumë e vështirë ti kthesh pas. I japin akses çdo gjëje. Një gjë interesante ta them këtë që është e ka bërë Italia dhe pritet të nisë nga një janari, por gjithë fëmijët ka filluar të publikohet email kompanive telefonike e fëmijëve që janë 9-13 vjeç dhe gjithë trafiku i internetit që kalon nga ISP-t te kjo lloj email telefoni është totalisht në parental control që nga burimi. Dhe kjo është një gjë interesante që ne mund ta huazojmë. Tani të flasësh për këtë punë në kontekstin shqiptar. Ne mundësi ti kemi, çështja e bulletesh është. Jo, nuk është mundësi realisht. Teknike sepse, i kemi, besoj. Jo, nuk i kemi. Është shumë e vështirë sepse asnjë ISP në Shqipëri nuk ka network IPv6, nuk ka networkun softuerit e duhura, routerat e duhura.
po mundohet një nga kompanitë e internetit të japi një shembull të ri, shpresojmë që ta vazhdojë. Realisht, unë jam shumë besim plot që metoda e re që kanë zgjedhur të drejtojnë mund të japi sukses dhe të paktën të bëhet një shembull që të kuptojnë edhe tjerët. Ne sot për shembull po t'jap një histori, një fshat turistik në Shqipëri ka vetëm një IP interneti. Pra aty mund të ketë 2000 përdorues dhe ajo del në tregun e internetit si një IP, si një përdorues. Shumë do të një pallate, një pallat, një IP. Ta mora si shembull. Kush e kupton tani, hajde kuptoje ti kush është fëmijë, kush është ose kush është user, kush e ka bërë krimin apo kush është ai që është i virusuar që ta lajmërosh, është shumë e vështirë. Do t'i komentojmë pak shkurtimisht, pa u zgjatur. Sa të kënaqur apo të pakënaqur jeni me mënyrën se si autoritetet mbrojnë interesat tuaja kundër praktikave të padrejta të kompanive digjitale, pra ishin në Evropë këto, në vende BE. 3% jashtëzakonisht të kënaqur, 11% jashtëzakonisht pa kënaqur, 25% disi, 42% as pa kënaqur, 19% disi të kënaqur. 60% e të anketuarve raportojnë se kanë ndërprerë përdorimin e një faqe interneti apo aplikacioni sepse ata ndiheshin pa sigurt duke e përdorur atë. Tomi? Shiko, kur e krahason numrin me gjithë ato shtete, nuk është numër i madh, 4929. Kur për shembull një gjë që po ndodh tani bashkë europiane është po hapur një luftë të madhe kompanive e-commerce kineze. Dhe fillojnë të bëjnë gjë lajme me influencerët, që prapë përdorin influencerët dhe kthehen prapë te diskutimi. Është një aplikacion kinez tani që po bën namin në Europë, që Temu. Dhe kanë dalë gjithë influencerët në Europë, nuk e di e keni vënë re, gjithë influencerët dalin që është një kompani kineze, po vjen dhënat e tua etj me radhë. Kur ajo është gjë që si Amazon, si çdo lloj e-commerce ose edhe kur te The Guardian, është një soi, jo, nuk është. Edhe The Guardian kur futemi ne dhe panojmë ato accept term and conditions, accept cookies, kemi pa frik mbi 1100 source, ku dhënat e tua i marrin këto 1100 kompani për të analizuar sjelljen tënde, behaviorin tënd. Po nuk është një soi, apo të marr një shembull shqiptar. Nuk është një soi. Ndërkohë në regjia na çon te tabela tjetër. Nuk është një soi si një aplikacion që ti i jep të drejtën për të përdorur profilin tënd Facebookut për share, auto share apo të tjerë të tjerë dhe nuk është një soi aktivisti që ti e detyruar u fut me fituca pik që të mbash vend të punës. Kështu që kështu është edhe puna në Apple. Jo, të ta shpjegoj. Nuk funksionon në Apple. Të ta shpjegoj, funksionon dhe shumë mirë. Okay. Të ta shpjegoj, edhe puna e kompanive kineze realisht në momentin që ato nuk deklarojnë se ku raportojnë të dhënat e tyre, automatikisht ato bëhen dyshuese. Është shumë okay nëse ato tregojnë ku raportojnë të dhënat dhe kush ka akses në dhëna, ka shteti, se ne e dim që mënyra e qeverisës atje nuk është njësoj si në Shqipëri, jo, apo në Europë. Kështu që në këtë moment ata kanë bërë një shkelje. Ne e dim shumë mirë që kur hedh një aplikacion në rrjetet sociale, ata kanë një pyetësor që ti duhet ta plotësosh. Momentin që ti aty nuk deklaron atë që është e vërtetë, normalisht bëhet dyshuese. Pra nuk është si Amazoni që deklarimet i ka shumë sakta dhe ke të drejtën ta hedhësh në gjyq. Një kompani kineze, një qytetar i Europës, e ka shumë vështirë se ne e dim shumë mirë që kinezët i marrin dhe patentat e Europës edhe Amerikës, i kopjojnë atje dhe nuk japin, nuk ruajnë drejtën autorit asgjë. Kështu që është pak diferencë. Një ndër problematika në fakt e evidentuara edhe nga anketa, por që ne rëndom na ndodhë edhe këtu, në të njëjtin treg jemi në fund fundit, ka lidhje me gjurmimin për efekt komercial. Për shembull, para pak ditësh po provokova dy kompani, nuk janë kompani në fakt, faqe online janë, që shisin produkte, doja të ruaja dhe i kam ruajtur bisedat e tyre, për t'i publikuar në vijim që të mashtrojnë me produkte që shesin. Ok, njërë, kjo nuk ka lidhje me mashtrimin online. Kjo është me tracking të userëve. Dhe më thënë, Genti u fut të booking.com dhe vizitove një hotel në Stambol, se të porëm Genti. Pastaj Genti hapë Instagrami dhe i deli në hoteli në Stambol që po kërkonte. Te do e thoja dhonë. Kjo është tracking dhe cookiesat nga çdo website mbajnë për 365 ditë për të tënë këtë do të remarketing. Pikërisht, këtë do thoja dhe unë komunikova me ato kompanit dhe mua çdo ditë më shfaqen sa herë hap rrjetet, më shfaqen pop-up-et reklamat e tyre. Dhe ka një shqetësim të tyre.
Si? Pas kanë gjithë të buxhete. Po, nuk besoj se kanë paguar aq shumë se ato, megjithatë, duke ato produkte që shiteshin, që zdiheshin, njëra i kishte prodhuar në shtëpi production ndërcore të tjera, të ofronte, siç duhet kanë reklamuar mirë edhe në faqe. Por sigurisht është shqetësuese, dha, ka teknika për t'i bllokuar filtra rrjetet sociale po duan. Të paktën kur nuk janë me pagesë. Ja të jap një shembull. Në Shqipëri janë hapur disa e-commerce fake që shesin produkte që në foto duken fantastike me $30. Edhe realisht shumë... Kush duken fantastike? Po të shofësh produkte në foto. Do me thonë ti shef një palë atletë atje që janë super nice, të mira, cilësore, etj. Edhe çmimin e shef $30, thu, ok. Bëj për spaqe. Dhe realisht Shqipëri kanë rënë prej shumë njerëz. Dhe çfarë ndodhen? Ata bëjnë reklama në rrjetet sociale që të peshkojnë sa më shumë njerëz, edhe ju marrin paratë edhe kartat, edhe dhënat. Pra ju marrin edhe dhënat kur njerëzit logohen edhe. Dhe realisht un për shembull mund të kem bloku gjatë 2-3 muajve të fundit mbi 30 faqe të tilla. Si jesh me një raportim në Facebook dhe në rrjetet sociale që çdo njeri mund ta bëjë të tre pikat, report this ad dhe i jep arsyen që janë mashtrime online etj. Këtë gjë janë 1500 faqe të tilla. Ja të ta shpjegoj. Këtë gjë në botë e bëjnë institucionet. Pra ka një agjenci që merret me këtë punë, në momentin që e shef që ka një luhatje në ne kemi 90% e-commerce informal me faqe Instagrami dhe nuk ka. Po pra. Tani që i çojmë në posta, ja çojmë produktin deri në shtëpi e pa kupon asgjë. Do duhem i çik. Gjithë postën kush e kontrollon a kepi? Kisha unë një rast denoncimi që posta thoshte i kishte sjellën denoncuesi që nuk i kthenin produktin më pas se nuk ishte ai që ishte reklamuar në faqe, i kishin çuar bukë me qofte. Postan, faturisht dhe paninë me qofte kanë publikuar. Ndërkohë ai kishte blerë fshes korrenti. Denoncimin fatura ishte e tillë. Nëse pra, vim te kjo pjesa, dhe i kemi kërkuar në fakt për ta mbyllur se do shkojnë reklama. Ka një vit e gjysmë që zyrtarisht i kemi kërkuar kryeministrit, qeverisë dhe institucionet e varësisë që të marrin masa për kontrollin e e-commerce online. Për tregtinë online të marrin masa, të ngrenë institucione, struktura, ndryshime ligjore. Jo, është shumë e kollaj, sepse sot është një institucion që quhet AKEP, që është një institucion që menaxhon domenet. Kontrollon edhe licencat e postave. Ka gjithë sistemin me username password në çdo post. Tani, si posta X i çon ka një pakon të kompanisë Y, pakon po të dimor dhe ti e ke atë në sistem. Pse nuk i ke shkuar asnjëherë këtij e-commerce? Po është ajo është agenti pak më parë. Domethënë e gjithë, shikoj, e gjithë gjëja. Por ne s'kem nevojë të shkojmë e-commerce, ishte kopshë, kopshë atë ditë. Po, çe don. Ishte godin mur mes Tiranës edhe pa licencë. Se kapi njëri prej 10 ditë, jo me një faqe online. Ne me ligj. Është jo, është ajo është agenti pak më parë dhe që neve duhet në çdo emision duhet që ti mëshojmë fort. Këtu institucionet që janë përgjegjëse nuk funksionojnë. Dhe në momentin që nuk funksionojnë institucionet, kjo është një zinxhir, edhe ai që është privat, nuk ka interesin fare të informojë konsumatorin e tij, edhe bankat. Në momentin që ai nuk ka kontrollues, nuk e kontrollon njerin, në momentin që s'ka rregullator, është totalisht i pa interesuar. Kemi AKEP-in, kemi AKCESK-un, kemi mbrojtjen ndaj konsumatorit, katër kemi, edhe komisionerin e mbrojtjes së nxënës. Ne kemi katër funksionale. Katër institucione që i kanë rritë edhe rrogat vitin e fundit, i kanë bërë goxha të mira. Po që realisht nuk, do me thonë, unë që po merë me këtë kaos për dit, edhe që e kam bërë edhe këshu si personale edhe duket si kur në gjdo emision Ogendi, e kemi nadi me shtetin. Se cili për nesh duhet ta bëj personale. Këte po them, pra, unë, jo, po e them unë që e shofë gjdo dit, realisht, nga këto 4 institucione, përfshirë dhe Action 5, shofë zero reagim. Edhe realisht sot, ndjes ta mbyllë vetëm me një fjalë, realisht sot po mendoja që gjithë kjo kaos që kam bërë unë, ka dhënë vetëm një efekt. Me bo disa tendera më shumë, edhe me vijë disa lek më shumë. Asi efekt tjetër. Do shkojmë në reklama e kthehemi pas pak studion në pjesën e dytë të alert. Në program në këtë pjesë të dytë dhe po flasim për mjedisin digital për ballë konsumatorve. E morëm shtysën nga një anketë e BIUK, Organizatës Europiane për Mbrojtjen e Konsumatorit. Shpejt e shpejt kalojmë tabela dhe të merrem pak me inteligjencën artificiale sepse
Ajo, do dalim pak edhe të roboti vrasës në Korejë, në fakt. A është dashur ndonjëherë të kryeni një llogari për të përdorur një aplikacion ose faqe interneti, edhe pse nuk do të kishit preferuar? Jo 46%, 54% po. Në fakt, për aplikacione, nuk e di nëse është, kam përshqipin në gjitha duhet llogaria. Kontekstin e Bashkimit Evropian, ta krijojmë ta krahasojmë pak me Shqipërinë. Po ta sjellim në Shqipëri, njerëzit nuk kanë aplikacione për vlerë online. As nuk regjistrohen nëpër faqe. 90% e e-commerce në Shqipëri ndodh në social media. Po. Në Instagram. 10% ajo që përmendem, që është në shumicën rasteve është edhe mashtruese. Kalojmë te tjetër shpejt. Nëse ka të mundur regjia. Unë shoh ndikues të promovojnë produktet në mediat sociale. Është ajo që e përmendem, influencerëve. Tani këtu 10% thonë jo. Gjithë arsyeja sepse influencerat ekzistojnë, është vetëm të marrin një pagesë apo një rrok edhe e kanë rrok të majmë. Patjetër. Domethënë të mendosh, po, të mendosh se sa. Shikoj, e lishme është. Jo, duhet të taksohet. Ideja është vetëm duhet të taksohet te kontrolli i tyre. Jo, ka një problem tjetër, domethënë ndaj. Tu nuk ka analist statistikore të asnjë produkti. Këtu. Pra, po. Këtu nuk ka asnjë sistem që mat realisht sa punë bën influencer. Kjo është vetëm e perceptim. Pra, nxorë një influencer mu rriten 200 like më shumë. Kjo nuk është influencer. Që bizneset kuptojnë se sa influencë ka vërtetë. Bota funksionon ndryshe. Bota funksionon me reference. Pra në qëllë se aji influencer nëzirë një short code vetin edhe njerëzit e klikojnë aty, aji paguat si pas klikimeve të aji short code. Po në Shqipëri, një shqiptar të bëndorat në Instagram. Por nga eksperiencë që kemi në agjensi me influencera, realisht konvertojnë. Shqipër, nuk është të thënë ata që kanë nga 8.000, 6.000 followers sa ata konvertojnë më shumë, po ka një grup influencers që janë në të targetizuar. Realisht nuk është e maç. Brendet thonë që konvertojnë shqitje. Ndonjëherë ata që janë më të specifikuar, për shembull, është Denisa, është poston content për është nënë e re dhe poston për fëmijët. Dhe gjithkohës, Denisa mund të ketë 15.000 followers, po Denisa influencon më shumë sa dikush që ka 300.000 followers dhe bën një jetë totalisht ndryshe për për të provuar një produkt caktuar. Kështu që këto influencersat janë konvertojnë, ka pastaj që duan për brand awareness, po influencerat kanë impakt në Shqipëri. Do të marrim rastin e protestës, megjithëse është e freskët, një nga influencerat e nisi, kështu që shkojmë te tjetri. Te slajdi tjetër. Sa produktet lidhura me internetin keni? 0, thonë, 4% thonë 0 produktet lidhura me internetin, këta nuk e di se ku jetojnë, po nuk ka, mund të ketë njerëz. Ndoshta ata nuk e di që kanë. Që ka. Ose nuk e di pa. 33% 1 deri në 2, 39% 3 deri në 4, 14% 5 deri në 6 dhe 10% 6 ose më shumë. Kjo, 14% dhe 10% besoj do ishin shumë të, do i përshtatën shumë shqiptarve sot. Çdo telefon, njerëz nga dy telefona, gjithë lidhur. Atë po mendoja realisht. Edhe po i numroja tani në kokë. Mu ndonin diku te 12. Çi ke ti? Pajisje. Çi ke ti? Po mirë, ti je ekspert IT, ti sigurisht do të ke. Jo, unë vetëm kompjuterin edhe telefonin kam për punë, kështu që të tjerat janë po e tani edhe frigoriferi është me internet. Po kur do ta lidhësh? Është televizor, është po, edhe kondicionerin. Edhe kondicionerin, kështu që pajisje futen te kjo. Prandaj ka dalë zero, se sa mund ta ken për shkak të internet, po se se kupton. Nuk e di regjia nëse kam edhe një tjetër se nuk i kujtoj me numër, si numër tani. Mund të ma thonë. Kjo është besa interesante se lidhet me fëmijët. Unë mendoj që këtë duhet ta diskutojmë pak gjatë. Po fëmijët nuk janë mjaftueshëm mbrojtur nga monitorimi dhe të ndikuar nga shërbimet digjitale, për shkak të sjelljes, gjurmimit, shfaqjeve që ju paraqitet. Pajtohen 45% plotësisht, 30% disi dakord, 17% as dakord, as nuk pajtohen, këta janë as mish as peshk, 5% nuk pajtohen, disi nuk pajtohen, 3% nuk pajtohen plotësisht. Tani mund ta diskutoni. Tani edhe interneti pa rrjetet sociale ka të defektet e veta, sepse nëse dikush futet në një faqe erotike, ai të thotë vetëm jetë 18 apo 19 apo mbi 18. Do të gënjesh lehtësisht. Lehtësisht gënjen. Një buton e ke. Një buton është, po ose jo. Kështu që tani mund ta diskutosh. Jo, ndonjëherë kjo liria, kjo kontrolli të çonë mund ta çojë edhe në një diktaturë, thonë ata. Që çfarë do të thonë, një nga sfida më ndaja për kontrollin e që seksionist nga parental control, dhe se po kërëllojnë fëmijet,
pastaj her kontrollojmë një zonë caktuar. Nuk e shoh. Dhe një nga sfidat mundaja tani është që mund të bjerë ajo vlera e privatësisë në internet. Me gjithë këto kontrole që potentohen të bëhen, sepse të jap një shembull. Në shtetin e Gjermanisë, nëse ti shkarkon një gjë në uTorrent, po pra, kjo është hy ISP të hyn shumë sisteme. Po të jap një shembull që është për qarë për qesh realisht. Ne kemi një institucion që është Accesco. Është Agjencia e Kontrollit dhe Sigurisë Kibernetike Online. Accesco mos gaboj kishin dhënë shumë lek për një lojë se si të edukohen fëmijët për të qenë sigurt në internet. Dhe kishin te faqja e tyre webit dhe momentin që ti klikoje te loja, vet loja nuk i kishte kushtet e sigurisë. Pra imagjino, sikur një hacker, black hacker, një njerëz që do të bëj keq, kishte mundësi të vendoste lloj-lloj budalliqesh te kjo lojë dhe i kishte target group kryesor gjithë fëmijët. Dhe për të ardhur te kontrolli te fëmijët, realisht unë mendoj që kjo do të nisin shkolla. Është i vetmi institucion që mund ndërgjësoj prindrit dhe ta nisi këtë gjë në shkollë. Unë e shoh për shembull tek fëmia im që e kam në një shkollë private dhe realisht ata e kanë këtë kulturë të sigurisë kibernetike dhe në internet, që kanë disa sisteme të caktuara në iPad-et e nxënësve që nuk i lejojnë që të kenë akses total në internet. Dhe mendoj që kur kultura futet që nga shkolla, pra që fëmia e mëson që jo browseri nuk duhet të hapi çdo gjë në internet. YouTube-i nuk duhet ta kesh qartë. Mbi moshën e caktuar, fillon rregullohet edhe prindi. Po, unë për shkak të prindit duhet ta di që kur instalon për shkak internetin në shtëpinë X kompani, i vendos vetë filtra. I kërkon kompanisë që duan 1 2 3 çet. Asnjë shumë pak ta bën. Vetëm një kompani në një fund në Shqipëri që ta bën realisht. Unë po ta marr shembullin. Nëse unë kërkoj që faqet erotike mos hapin kompjuterin e shtëpisë time dhe natë IP, shumë pak ta bën. Më beso shumë. Unë nuk po përmend emra kompanisë, se s'm'kan paguar për marketing, por kompani që janë në rutinë në nuk ta bëjnë gjithë, realisht mirë do ishte, po nuk ta bëjnë gjithë. Unë po t'jap shembullin tim personal. Kur unë isha adoleshent, prindërit e mi ishin shumë të shqetësuar që unë rria në kompjuter në orë të gjata. Pavarësisht që atëherë interneti ka qenë shumë herë, ka qenë një djalat me atë muzikën e çuditshme. Dhe u bë shumë problem realisht, derisa ma bllokuan edhe kompjuterin që mos ta aksesoja sepse thonin rri me orë të tëra. Realisht unë aty vetëm mësoja programim, edhe nuk e kisha fare këtë dëshirën për të naviguar gjëra të tilla dhe sot më ka dalë suksesshme. Edhe prindërit janë kënaqur që shqyrë që i kemi dhënë këtë lehtësi që i ka dalë suksesshme. Unë mendoj që nuk jo, këtë them, mendoj që nuk duhet të bëhen edhe prindërit shumë bllokues. Po du t'jen kontrolus. Pastaj nëse kalujmë të ajo e tome që e fillojmë e parë të kontrole, pastaj mendoj që çdo gjë bëhet me faza të caktuar dhe duke i testuar gjërat. Për shkak kishim një nismë ligjore për të bllokuar portale etj. nga shteti. Unë mendoj që niset njëherë duke bërë një listë portalesh, cilat janë të regjistruar, cilat jo, dhe më pas nisim të kontrollet e ne, nëse nuk bëjmë atë parsorën të parën, nuk mund të shkojmë direkt e fundit. Shiko, gjithë ambienti digital është shumë kompleks. Dhe për pos fakti që është kompleks, edhe gjithë evoluimi që po i bën vitet e fundit, është shumë herë më galopant se çka që ndoshta 10 apo 15 vite më parë. Tani, përveç asaj, ati fakti që ti do ta edukosh dhe që prindi pa dyshim që duhet ketë një rol decisiv, përsa i përket edhe informimit të fëmijës, ndoshta jo të gjithë e kanë fatin që ta kenë fëmijën të regjistruar në institucione ku ka taktika apo i mësojnë se si mund të bashkjetojmë ne në këtë erën teknologjike, se nuk po flasim vetëm për qendrat e Tiranës. Po flasim internetin në Shqipëri është i përhapur në rang kombëtar, në sensin që edhe fshatrat kanë akses. Kanë akses, por nuk kanë informacion. Këtë po them, kanë akses, por nuk kanë informacion. Dhe të them një rast, prindrit e kanë kaq të nuk e konceptojnë dot se sa dëmi bën orë dhe ai qëndrimi para atij kompjuterit. Ë? Pa e ditur se çfarë sheh. Sa shë... Jo. Unë kam pasur një rast, që fëmia, duke qenë se ishte i ekspozuar me orare shumë të gjata,
përpara kompjuterit, iPadit. Shikoj, mua më duket shumë pozitive kjo gjë, që fëmijët të rinë para kompjuterit. Po, jo, një moment. Pati një, domethënë, nëse si që duhet edhe të informojmë prindit se kur është mosha e përshtatshme që ti duhet ta ekspozosh fëmijën me teknologjinë. Pati një sëmundje, do thonë za, që ishte quhej autizëm virtual. Domethënë, kaloi në moshën 7 vjeçare dhe nuk fliste, dhe të gjithë këtë gjë e kishte nga teknologjia. Po nuk është se ai do flasë. Jo, në sensin që si që nuk do flasë. Do të thënë, e ka momental atë gjë, nuk. Po padyshim, po, ishte diçka që padyshim që mund të rregullohej, por që duhet ishin aksesi me teknologji. Ne diçka që gjërat evoluojnë, nuk mund ta masim një print që është 40 vjeç, 50 vjeç, nuk mund ta masim me mentalitetin e vet kur ishe fëmijë dhe kështu do të sillet edhe ky, do të marrë librin do ta marrë për letre, ta shfletoj librin. Jo, padyshim, unë jam shumë dakord. Ta marr informacionin nga enciklopeditë që më radhë, sepse mundësh mos ta ekspozosh teknologjin tani. Duan t'i japin fëmijëve të tyre të njëjtin kulturë ose të njëjtin perceptim që kanë marrë ata kur ishin fëmijë. Dhe me këtë gjë nuk mund të rriten. Brezi jon ka ndryshuar. Patjetër që po. Unë isha takim me prindet e kopshit gozës dhe në një diskutim edukator tha fëmijët ta nuk klasin ta sepse ka fajn teknologjia. Edhe unë pyes para 15 vjetësh që them, çfarë përgjigje i kthej këtyre prindërve ti kur fëmijët nuk flisnin? Jo, nuk është ky sensi, po që jo, është edhe ky sensi, sepse nuk mund të dalësh ti sot shkollat parashkollore dhe ato dhe parashkollore që un kam gocën, sot nuk ka një kurrikul. Po përpos. Sot s'ka një kurrikul. Unë thënë çfarë kurrikule keni do t'ja unisë me se ne i bëjmë sa jojmë shumë moment sot këtë gjën edhe sa jojmë. Jo, në fakt sot do bëjmë këtë gjën. Kopshtet, programet parashkollore dhe shkolla kanë program. Ne flasim një herë me gjithë respektin, një 55 vjeçar ose 60 vjeçar, gocës time për teknologjinë që ti thotë s'do të rinë në teknologji, s'do të bëni këtë, e shohin fëmijët teknologjinë gjithë frikë, po kupton? Shikoj ta shohin si e ardhme atyre është teknologjia. Patyshim që po, ekspozimi në orar të zgjatur. Një fëmijë 4 vjeç në celular, çfarë sa orë kemi ndëtur ne se e tha dhe Gendi u Tomi. Jo, unë s'ka kërkon një fëmijë 4 vjeç në celular. Jo, jam dakord. Tu e vendosën 2 vjeç, i vendosin ta hanë dhe i ke të gjithë fëmijët me telefonin para. Është që thash për të hequr qafe. Unë e kam thonë disa herë nuk është mirë ndoshta që e them se duket unë. I me bi ka marr telefon smart kur ka mbush 15 vjeç. Po më po bëj fjalë vite të tjera më. Ima i me bi nuk është 50 vjeç, është 19 tani. Para 4 vjetësh. Nuk ka një ndryshim shumë më. Kështu që tjetër gjë të jap. Kjo nuk do të thotë që nuk është ulur ka punuar në kompjuter, por me një kontroll, nuk do të thotë që s'ka përdorur telefonin tim, por me një kontroll, me një orar caktuar, kur i është dashur. Jo për të mbushur kohën. Kështu që shiko, sa më shumë që ndalojmë një fëmijë një gjë, aq më shumë ai dashurohet. Jo, ideja është ta edukosh, do kesh gjithçka që të duhet. Çfarë nuk duhet, nuk do ta kesh. Po duhet ta edukosh. Ky është miku jot, jo ky është armiku jot. Unë mendoj që fëmijët është mik dhe armik. A do ndalim pak tek inteligjenca artificiale se Denisa ka me shumë merak në fakt edhe të flasim, se është shumë rëndësishme. Që jam baba vetë dhe munduam realisht ta edukoj çunin tim se si duhet ta përdori çdo pajisje telefon. Si telefon, iPad apo PlayStation. Unë mendoj që fëmijëve ne duhet t'ia japim me orare të caktuara dhe është shumë e thjeshtë ta bësh. Është një aplikacion që ja limiton çdo program që ka çdo software me orar të caktuar dhe nuk e hap dot sikur çmendët. Fëmia nuk e hap dot. A mund ta thuash se ndoshta na dëgjojnë shqiptar dhe ju shërben? Parental control është si për Android, si për iPhone. E instalon duke zgjedh child mode në pajisën telefonit, e lidh me telefonin e prindit dhe për çdo akses që fëmia kërkon ti jep të drejtë. Okay, nëse jo si nuk ja konfirmon. Dhe është shumë e thjeshtë. Biles pajisës si Samsungu ka dhe një child mode që ti vetëm e klikon aty dhe zhduket çdo gjë bëhet me ngjyra me pemë. Por kjo që shohim për ditë në sidomos në lokale që i japin telefonin edhe rrin duke pirë cigare. Kjo pastaj i lë edhe pa fol, edhe jam shumë dakord. Se po të rish në YouTube gjatë gjithë kohës, normalisht ti nuk ke ndërveprim zanor dhe normalisht do ngelesh dhe pa folë dhe kjo është... Pyetja është kur ai të jetë në 2040-ën, a do të hy në punë ndërveprimi? Po, unë nuk mendoj që i hy në punë se pa YouTube, me thëmë drejtë. Për te kontekstit YouTube-it. Pastaj, lesh YouTube duke pa videoklipe, këngë, eksplicite që astriturit e kanë bezdime. Pa që ajo ka eksperiencë në YouTube-it vetë. Do flasim është pak për inteligencën artificiale. Sepse të tre pa tjetër, po e nisë me ju. Sigurisht është shumë e rëndësishme. Na lehtëson jetën, por edhe nga herë në ndërlikon pak? Të ndikon negativisht.
apo na i manipulon vendimet, vendimarrjen ton, inteligjenca artificiale sot? Shiko, unë mendoj që ajo gjë që neve, që inteligjenca artificiale, frika ime është që mund të na marrë neve, është komunikimi. Pra, kush është arma më e fortë? Që çdo qeveri ka, çdo institucion ka, është fjala, është komunikimi. Pra, praktikisht, neve ligjet nuk kanë lindur. Ligjet janë të shkruara, ligjet janë të thëna, dhe frika më e madhe është që inteligjenca do arrijë që të aksesoj fjalën. Dhe unë mund të them që është manipuluese. Dhe më thënë, në qofë se ti e shikon edhe ke një bashkëbizedim të gjatë me të, me çdo lloj chatit mund shumë të inteligjenca artificiale, kur ti i bën pyetjet një pas njësh, me shikon që ka aftësinë të të manipuloj. Dhe është e frikshme. Dhe ta besosh. Ka pasur aftësi të manipuloj, besoj se Tomi e di, edhe Genti po i kanë parë edhe... Ne flasim për inteligjencë artificiale, po edhe ajo që ju thatë për consumer sjellje, blerja online, edhe ajo inteligjencë artificiale ka mbrapa që manipulon opinion të tonë, sjellje tonë. Pa dyshim. Ka një consumer, TikToku, software-i, kompanija që është pas TikToku, që është gjuhet ByteDance, ka software-i më të matë të inteligjencë artificiale sot në internet. Po. Dhe e jep edhe me qera biznes për palë të treta, për me studiu sjelljen e përdoruesve. Kështu që inteligjenca artificiale tani po del kështu si bashkëbisedues, po e gjithë sjellja jote, feed-i jot në social media është bazuar për të persuazuar ty dhe për të bërë për zgjedhur ujin qafshtama. Domethënë, ti zgjohesh një ditë bukur, thua unë do blej televizor. Po ti do të bindur që do të blesh një televizor, pa, nuk lindi rastësisht dëshira jote për të blerë një televizor. Sepse ti ke parë video, ke interaguar mbi video, ka dhënë një review pastaj për atë televizorin që ti ngjeli mendja dhe ke parë tre video etj. Edhe kjo është inteligjenca artificiale nga mbrapa që edhe nisi apo. Edhe ka aftësi, në sensi që ka aftësi që mund të manipulojë në shkallë të gjerë. Kjo është ideja. Edhe frika e Amerikës apo frika që institucionet kanë është që individë ndryshëm mund të përdorin për të manipuluar persona apo për të manipuluar qytetrimet e tëra dhe për të ndryshuar një rezultat zgjedhor. Ka qenë edhe takimi midis edhe Kongresit Amerikan edhe me inovatorët e inteligjencës artificiale që duhet të vendosin rregullator. Pra, edhe nga kompanitë, por edhe nga vetë shteti. Bill Biden i tani para dy javësh ka bërë një listë me regulatorët që do vendosen në Shtetet Bashkuara të Amerikës për sa i përket inteligjencës artificiale. Pastaj nëse flasim për një vend si Shqipëria, ku tani kthehemi pak pas edhe tek ajo që tham pak më parë, ku informacioni është padyshim i dhënë me doza shumë të vogla, me pikatore, pra unë edhe i falenderoj edhe djemt, edhe çunat gjithkohës kur që dalin edhe që mundohen që t'japin edhe ato televizione që ne japin një lloj hapësire dhe aksesi që ta informojnë publikun që prit se ka dhe rrisje të caktuara. Që mund të ndodhi që ka video të caktuara, mund të gjenerojnë fotografi të caktuara, që mund të shpërdahen në një kohë shumë të shpejt, që mund të disinformojnë publikun në një kohë shumë të shpejt, dhe në momenti që është disinformuar në një moment të caktuar, dëmi u bë. Pastaj mund të dalim pas dhe themi që jo e gjeneruar me inteligjencë, e pa gjeneruar me inteligjencë. Ajo që inteligjenca bën është që realiteti nga gënjeshtra do të ndaj një vijë shumë e hollë. Në sensi që sa më shumë kohë do kalojnë, neve atë përballje me realitetin do kemi shumë të largët. Nuk do e kuptojmë çfarë është reale dhe çfarë nuk është reale. Do jetë shumë e vështirë për ta kuptuar. Dhe padyshim që po ndikon në shumë fusha të jetës tonë. Për shembull, presupozohet që ndoshta 5 vite në vazhdim, në gjitha institucionet financiare, inteligjenca artificiale do të bëjë të mundur që nëse ti ke një buxhet prej 200.000 dollarësh dhe nuk e di si ta shpenzosh apo si ta maksimizosh, që në fund fundit kesh një return on investment, kesh një kthim të atij investimi që do bësh, ti mund të përdorësh inteligjencë artificiale dhe ajo të bën një testim tregu, të mëson se cili është produkti që në cilin ti mund të investosh. Mund të bëj testimin e tregut, mund të negocioj çmimin edhe me inteligjencë tjetër artificiale apo edhe me individ të tjerë. Pra praktikisht merr në dorë buxhetin tënd dhe ta kontrollon. Shoh ndryshe. Shoh jo ndryshe kuptimin për të dalë kundër. Po sot informacioni është pasuria më e madhe, është pushteti më i madh. Edhe për gjithë ata që e kuptojnë çfarë është inteligjenca artificiale, sidomos për ne që merremi çdo ditë me këtë punë, është shumë e frikshme. Sepse të imagjinosh një kompjuter që ka akses dhe mund të afitoj aksesin në çdo gjë dhe mund të mbledhë 30.000 vite informacion brenda. Këtë po them, pra, dhe mund të mbledhë informacion që një qytetar, një njeriu i duhen vite,
ta mbledhin në 1 sekund apo në qindrat e sekundit, është e frikshme realisht. Biles ne në Shqipëri kemi pas një sistem inteligjencë artificiale shumë herë. Mos gaboj në 2016, që është databaza patronazhiste. Ta them sinqerisht. Dakor, po mos ta kthejmë në politikë, se në alert nuk bëj politikë. Jo, se unë s'kam politikë, po ta them sinqerisht. Do më thonë, ka qenë një mbledhje informacioni, që nga nxjerrja të dhënave të atij informacioni, pra nga përpunimi atyre dhënave, ka dalë me inteligjencë që si mund të levizin rrjeta të ndryshme. Ta, nuk e... Jo, në fakt, të drejt, jo, ke shumë të drejt, Genti, po kur e ka menduar shumë herë këtë punë e patronazhistëve, dhe në fakt, unë nuk e di se si quhen në parti tjera, edhe aty ku kam aderuar unë. Të gjithë ne që merreshim, kishim një listë. Po, është vërtet. Votuesit e mi, 1, 2, 3, 4, emaili, numri telefonit, adresa, vendi punës, pozicioni punës, me çfarë merret jetë, jo, vendi punës fizik. Kishim familja e tij kush janë, kush na voton, kush na voton. Ne gjithmonë kanë qenë shumë shkelje, shkelje. Po jo, se domethënë dhe kemi është data e zgjedhjeve ne a erdhi filane, se erdhi filane. Për shembull, Komisioni i Mbrojtjes së Dhënave ka një sistem që duhet të regjistrohet çdo lloj kompanie, partie, biznesi që përpunon të dhëna mbi një nivel të caktuar, duhet të jetë regjistruar. Asnjë parti s'është e regjistruar. Ta dish ku punon ti, jam voton mua numrin e telefonit që çonin në parti, pastaj. Shkoj janë dhëna për punimin. Edhe çfarë është? Ja, ne database. Partiti krijonin, ne i çonim te partia. Kështu që një gjë është pak a shumë. Ndoshta nuk ti ne nuk quheshin patronazhizëm. Dhe ta lidhësh? Ta lidh pak me atë që cookies e të merat. Cookies ti i thua ti userit që po të ne do përdorim dhënat e tua. Asi nga ka patronazhistë nuk i thotë Denise që ne do përdorim dhënat e tua për të bërë një analizë për këtë do të ushti e të merat. Se në të kullut, po ka kisha thënë të Denise, Denisa do mendoj që të dy herë. Po edhe dhënat janë më të plota realisht. Dhe edhe dhënat që kanë qenë aty kanë qenë shumë e mëdhtare. Për ta lidhur tani të që ndodhë në botë, në inteligencë artificiale, realisht po bëhet e frikshme. Dhe unë mendoj që nëse nuk fillojnë regulatorët të veprojnë, ne sot për shkak me inteligjencë artificiale, duke fletë gjumë, ti mund të hapësh një kompani printimi, bluzash, shitje online, stirlaps etj etj, duke fletë gjumë. Thjesht duke i dhënë inteligjencë artificiale disa procesa të automatizuara të përzgjedhjes njëri dizajnit, njëri pajisje, njëri të kostove të shipping, është kjo shipping on drop që i bëjnë gjitha online. Dhe realisht mund të hapësh një biznes, duke flejt gjumë edhe të shesësh online pa bërë asë një punë. A fitohet nëse pa e hapën por që ka njështë? Edhe një gjithë tjetër. Ka fitim, realisht ka fitim. Për përbesa, një nga problemet që mund të ketë inteligjencë artificiale, mund të ketë. Kemi rastin e Kinës që është përdorur inteligjenca për të qasëruar dhe të kontrolluar masat. Imagino në një vënd vogël si Shqipëria, mos të kishe më nevojë për kaq individ për të kontrolluar, më të duheshin vetëm 5 veta, që kontrollonin këtë sistemin e inteligjencës artificiale. Atje quhet social kamera, credit. Po, social credit score. Që pra dhe në qovë se jetë një cigare në rrugë, po. Kamerat kap, edhe tull pikët në bën aplikacion. Bën bile të shtojnë pikët në qovë se t'i shkon gjyshës për vizit. Të shtojnë pikët, të zbritën pikët. Ne kemi pas aktivistin këtu që dhe, me share komente bëje pikët. Pra një hapi parë. është shumë e rëndësishme që mos kontrollohet nga shteti inteligjencës artificiale dhe është shumë e rëndësishme që ne t'i vëmë një ca ligje shtetit shqiptar që një Bashkimi Evropian ka pes kritere që një nuk lejohen të kontrollohen me kamera, një nga problematika të rastit konkret kamës, nuk e di ajë parkën. Janë vënë një 30 telekamera në hyrjet kamzës që fotografojnë makinën kur hyn, kur del nga kamza, çfarë ore hyri, regjistrojnë targën, fotografojnë me krijimin e makinës etj. Dhe është një database e madhe që është në bashkinë Kamës. Ta sillin në shtëpi. Si po ruajn këto dhënat? A mund të jetë bashkina apo i kanë vënë këto grupe se u harruaj historia policisë se nisi të heqë kamerat një. Pyetja ku ndodhet serveri që bën që ruan këto dhënat e qytetarëve? Shqiptarë që hyjnë dalin nga Kamza rasti konkret, po mund të jetë edhe këtu. A mund të jetë në çdo cesh? Për kryqëzime të merat. Po ti po të vjedhin Teamsin mëna ditës. Po ti tani interesohesh për serverin e Kamës. Tomi dhe Denisa, a du të kemi kujdes, për shkak nëse flasim për ChatGPT-n. Mund t'i kërkosh informacion dhe të kthen përgjigje për gjithçka. Por që të mos zëvendësoj disa shërbime të cilat sigurisht ai nuk t'i ofron. Shembull, nëse ti jep për pse kam temperaturë, mund të t'japi
përgjigje dhe një mi arsye. Mund të t'japi edhe medikamentet, por në këtë mënyrë e nxjerr mjegun jashtë loje. Nuk t'i ofron në fakt, në sensin që mund të t'japi një përgjigje të afruar që mund të ndodhi, por në fund fare ta përcakton që në momentin që ti ke këto simptoma, të lutem, mund drejtohet tek mjeku për drejtohet tek mjeku. Pra njerëzit ta lexojnë deri në fund dhe mos të. Po ideja është që mund ta përdorësh. E dikush është e frikshme në Shqipëri realisht me këtë mungesë kulturë që ka online. E frikshme është deep video. Dhe është realisht deep video. Pra që deep fake. Që të marrin imazhin tënd, të zëvendësojnë fytyrën, bëjnë veprime, zërin, kanarritë dhe zërin ta bëjnë perfekt siç e keti. Dhe me këtë kulturë që ka në Shqipëri, që çdo gazetari sot po ta bësh test, ti çosh një deep fake. E bën lajm kryesor edhe shpërndahet në mënyrë masive pa e verifikuar dhe realisht as nuk e kuptojnë fare. Nuk. Dhe vjen një moment që ti e diskreditu online, publik e tjere tjere, dhe s'ke që akthe më mbrave. Pra imaginoni nesër... Kjo gjë ndodhi në Turqi, kandidatit... Pa në ndodhi dhe në Shqipëri, me thonë dhej, pa imaginoni nesër, nëse ti të bëj një video dikuj duke dal nga hoteli, e zëvëndsojnë gjithë imajin tënë me imajin ati, dhe thonë një agenti me X VIP duke dal nga kjo hoteli famshë. Imaginoni se çfarë do të bëj gjendit tani? Tani do të bulosh diçka, thua po e bën. Jo, s'e kam problem, do shkoj në reklama se më kërkon regjia. Dhe nuk është e vështirë që të bësh një deep fake. Domethënë nuk është diçka që vetëm një ekspert mund ta kryej këtë lloj videoje. $40 online. Është po. Mjafton të paguash $40, $30 edhe mund ta ndërtosh. Edhe zëri janë rusi, kështu që. Edhe zërin mjafton që nëse janë personazhe publike dhe kanë video që gjenden online apo thjesht zërin vetëm 3 sekondat e para mjaftojnë edhe në atë moment i gjeneron edhe të gjithë bisedën apo atë që ai duhet të thotë pasi. Pra është diçka që është shumë e thjeshtë për të kryer. Sa shqiptar do të besojnë ty kur ti thua se absolutisht, po kemi pasur raste, kishim raste, kemi precedent që edhe pse doli kishte deepfake, 90% e shqiptarëve thonin pas reklama bashkë me rastin e vrasjes nga robotin në Kore. Në publicitet e kthehemi pas pak. Jemi kthyer në këtë pjesë dhe të tretë të fundit të alert, po flasim për mjedisin digital, më falni, për ballë konsumatorit, po flasim për teknologjinë e informacionit, për inteligjencën artificiale, të mirat, por edhe rreziqet. Në fakt, Komisioni Evropian edhe në fillim të viti, edhe vitin e kaluar, ka rekomanduar më shumë vetë vlerësim nga kompani zhvilluese të inteligjencës artificiale, që do thotë më shumë vetë kontrol e tjera tjera, por a do duhet një institucion i tretë, ose organizma, mekanizma të treta për të kontroluar gjithë zhvilluesit. Me ide që teknologjia të kthehet, pra inteligjenca artificiale të jetë në favorit. Bashkimi Evropian kontrollon zhvilluesit që janë EU, po zhvilluesit që janë në Rusi. Është e pamundur dhe çështja është se si do t'i përdorin këta që nuk mund të kontrollojnë nga Bashkimi Evropian për shembull të gjitha aksesat e inteligjencës artificiale. Domethënë frika më e madhe. Hajde të kontrolloj një programues. Se çfarë mund të bëj? Pak i aft, një programues që është shumë i aft. Se ka ata që pastaj ato janë investime e kompanisë, nuk është mbetet. Po bra, po kush është një kompani, kush është një institucion tjetër që mund të jetë një nivel më lart se ai? Është si puna e vaksinave të Covidit. Kishim një institucion që kishte në atë moment info më shumë se sa kompaninë që po bënë vaksinat, s'kish. Këtë janë raste kështu. Çështja është gani. Jo, po kështu është edhe inteligjenca artificiale. Rast i rradh është. Është një term në teknologji që quhet open source. Kodi me burim të hapur. Një pjesë të kodit e bëjon, e hedh falas online, e merr Genti, e updaton Genti, pastaj e merr Denis, updaton Denis, dhe kjo ngjel aty, e thotë, ne kemi bërë këtë gjën, është se sikur përdorim një armë atomike dhe themi, kush të butonin, ai e mban përgjegjësinë. Po ky kodi është këtu. Po mendi që është typ Denisa mba përgjegjësinë e shpërthimit. Po kodi për deepfake-un është GitHub public.
Para emisionit më tregove një ngjarje që në fakt kur teknologjia kthehet edhe në disfavorin ton, rastin e një vrasjes një puntori nga roboti në Korenë e Jugut, më tregoj. Ishte një kompani fruta perimesh, që bëheshin paketimit e frutave, roboti ka qenë në remont dhe një nga kompania zhvilluese ka qenë për të bërë remont rregullimet e robotit, një bug i sistemit, lëvizni krahun robotik fuqishëm dhe përplasi inxhinierin tokë, se ishte një nga inxhinierët që kishte krijuar robotin, kështu që dhe ndroi jetë. Dhe në këtë rast roboti sigurisht nuk mund të çohet në burg, diku mund të çohet në burg, po kompania mban përgjegjësinë për problematikën. Çfarë do thënë në përgjegjësi kur të jap një shembull, në Tokyo është një hotel që menaxhohet i gjithë nga robotët. Dhe vjen roboti, ti thua, duhen dy peshira dhe vjen roboti, shtyp ascensorin, zgjedh katin e tretë, vjen te dera jote, sjell peshirën. Dhe në çdo vend, në çdo pjesë të hotelit, thot asnjëherë mos ec në një moment me robotin, asnjëherë mos hyp në ascensor me robotin. Dhe janë ato gjëra që në vende si Japonia që janë zhvilluar, por edhe këtu te ne që dash zoti vjen edhe dita dhe këtu, po me sa duket do vise këtu, s'ka më njerëz për të punuar dhe herët avon kompani do duhet të duhet të sjellin. Kemi pasur edhe një rast në Amerikë që shteti ka hedhur një gjyq inteligjencën artificiale në rast e një avokati që ushtronte detyrën online dhe ishte inteligjencë artificiale. Dhe ushtronte këtë detyrë pa certifikatën, pa licencën e avokatit. Dhe e kanë hedhur në gjyq shteti që mos e ushtron detyrën. Dhe problemi më i madh sot për inteligjencën artificiale është e drejtë autorit. Dhe realisht po bëhet problem sidomos në Amerikë, sa atje si të thosh merr spunto çdo gjë që rregullon këtë shkencë edhe këtë gjë. Po i hedhin gjyq shumë botus, shumë nobelist. Luvri ka hodhë një gjërgjën. Po i hedhin gjyq, sepse të gjithë informacionet që inteligencë artificiali ka thithur edhe e je për publikun, është marrë pa drejtën e autorit. Gjithashtu edhe kjo pjesa e videove që po përdoret në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shumë nga personazhet më publike, aktorë të ndryshëm apo këngëtar, edhe ata kanë hedhur në gjyq inteligjencë artificiale në momentin që i kanë përdorur sepse i kanë përdorur imazhin për të krijuar video promocionale në kompani të ndryshme, siç shumica e inteligjencave artificiale që janë software as a service që funksionojnë, që kanë qendër në Amerikë, që kanë një regjistruar në Amerikë ose në Europë, nuk lejohet që përdorin personazhe publik për të krijuar. Pra kjo është ideja dhe e kanë përdorur dhe shumë personazhe publike i kanë hedhur në gjyq. Se bëhet edhe një muzik nga inteligjenca artificiale gjenerative që prodhon imazhet e merat, është hedhur nga Luvri në gjyq sepse ajo përdor ka marrë gjithë pikturat e Luvrit dhe i përdor teknikën e pikturave që janë në Luvr për të gjeneruar imazhe të tjera. Po. Për ta mbyllur sepse jemi në fund. Nga një sugjerim nga ana juaj për institucionet dhe kompanitë, flasim gjithmonë Shqipëri, jemi shumë larg bojës, vite drejtë larg në raport me mbrojtjen tonë nga e gjithë kjo që thamë, pra teknologjia e informacionit, inteligjenca artificiale e tjera. Unë personalisht po kaloj prapë pjesën e parë të emisionit pra të që folëm, dhe më thënë hapi i parë që duhet bëjmë në Shqipëri, mos kalojmë në këtë pjesën më teknike pastaj, është informimi njëherë. Në sensin që të informojmë popullatën e gjërë se çfarë është teknologjia, çfarë do sjellë i gjithë kjo epokë digjitale, si në aspektin ndoshta edhe karakterial, se interneti apo ekspozimi dhe i fëmijëve dhe adoleshentëve me internetin është ajo që në një lloj mënyre e rishep atë karakterin, jep një lloj forme karakteriale dhe fëmijës. Pastaj edhe në aspektet e tjera, që çfarë rreziqe sjell, çfarë duhet përdorni, çfarë nuk duhet përdorni, domethënë një informim në masë, sepse kemi të bëjmë me një lloj konsumatori që është totalisht i pavedishëm për çdo lloj aksioni që merr online. Domethënë kjo është pjesa e parë, institucionet përkatëse apo dhe grupe interesi, apo dhe privatisht, domethënë. Pjesa e parë është informimi, pastaj kalojmë te teknikalitetet e tjera, po është të mbyllet një herë kjo pjesa. Pastaj rregullatorët e tjerë mund t'i vendosin institucionet përkatëse për sa i përket pastaj dhe palishmërisë, edhe përdorimit të videove dhe deformimit të imazhit, karaktereve të ndryshme publike. Ja. Tome. Unë bashkon situatën optimiste, por vende si Shqipëria që nuk kanë numra, nuk kanë numra stafesh të merat për gjeneruar, ndoshta teknologjitë e reja mund të jepshin një dorë për të automatizuar disa proceset punës, pastaj për shtetin nuk më pëlqen fakti që shteti përdor teknologjitë e fundit, se
sidomos për një vend si Shqipëria ku nuk është mirë rregulluar dhe njerëzit mund të kontrollohen dhe mund të censurohen në çdo moment, nuk jam pro. Jam pro që qytetarët ta përdorin në fillim, të familiarizohen në fillim qytetarët, pastaj shteti tjetë doshta i fundit që e merë këto teknologjit e reja për... Sepse ndo njëherë në vëndës i Shqipëria, shteti ndo njëherë edhe i keqë përdorë donat i qytetarë. Progni e fundit. Për këtë pjesë, realisht, mendoj që shteti duhet i vej gishtin kokës, në fillim, që t'i japi rëndësin edhe informimin e durë kësaj gjë. Dhe problemin më të madh realisht që shoh janë institucionet që kontrollojnë ISP-t, që janë shpërndarësit e internetit. Nëse institucionet që kontrollojnë shpërndarësit e internetit kanë mendje vetëm me marr ato qokat e fund muajit, edhe mos me bë asnjë kontroll, asnjë shtesë në ligje, në nene etj., mendoj që ne do shohim ditë edhe më të këqija se sot, sidomos me daljen e gjithë atyre dhënave, dhe shqiptarët realisht janë komplet të pambrojtur në fushën online edhe në dhënat e tyre online. Dhe mendoj që nëse nuk i vëmë gishtin kokës, realisht do kemi probleme shumë herë më të mëdha në të ardhmen, që nga duplikimi i identitetit apo që nga vjedhja identitetit tënd online për të bërë pisliqe të tjera edhe gjëra paligjshme aktivitete kriminale. Jete, faleminderit që isha në alert. Tomi, faleminderit shumë. Denisa, faleminderit. Ishte kënaqësi.